Jestem gdzieś u niego, ale mam su. Bo. On jest z kafajon, ale kola ten som kego mu po szkole, z jej szkole, z te. Z konkor. Po nie ma lof mi. To se cik, daj się mnie ten szpim i wsi. Me wsi szpin mi lojant, me bobok. Kortaj się bani punkt de burow. Zdaj się. Oni by pak, że zdi. A, czy też po to zdi się my? Porpora czata je wszywe kreć mi djolje. Mo, djolje, se të mje zfshu. A dhe të luj miro ish kret? Luj mirë mëre? O, miljem dhe lujt. Jo, si e të lujt mirë, se dhe të mje zfullin kështë. Edhe të mje ngoj nonën e vetën. Shuj, bëll mo. Usë las dre. Edhe kërë thamë në me flejtë, se s'ke flejtë. Unë të më ta tijo. A? Unë të më ranë gjumë tijo. A ne flejtë në gjumë në s'flejtë, hajtë. Qumë, dhe në qutë, qumë. Kështë e të mërë me të mu... Flejtë, flejtë, gjallim. Pëtë, pëtë, pëtë. Qashtë të flejtë. A, dhe. Për në mësë qashtë. A... Hmë? O qëllë tashtë qumë si ri. Po të të qilë qumë shriri. A, s'ka pikë kërkosh. Po të s'ka pikë kërkosh. Pa qef e kom që të një. Që për di shami bon, po... Jën që u shkri, dhe që ke jeme me që të kojtë. E kë i ma i ushë ko ka. Të në të mirat, që të pëshe kur t'i qojnë të mirat pesht njerëzët. Me fjetë. Shuj, djoli jem, flej pak, flej. Qa me bu babi për ty? Se t'min gjëm t'i pak, edhe shtio se... Flejt, Jolje. E du. Ka dhe një prollë. E du. Ka midi to. Pa t'i gapë me kundra, po glanë qëtë ata. Që? O, është një sa midi. Qua t'i se zbonë në nej. Qa, o e bej bërë qeter. A dhe këtë të bej. Të bej pa ju. Flejt, pro. Ju. Ju? A një që po fej. Po fej. E rritë, në rritë, në rritë, në rritë. Po. Një, qa shtu njehi, njehi. Të rëmuën, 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 të rëmuën